Sot është dita botërore e teatrit, e cila si e tillë njihet që nga viti 1962, miratuar një vit më përpara, në 61-ën, nga Institutin Ndërkombëtar Teatror i UNESCO-s me propozim të Finlandës. Qëllimi i kësaj dite është që të promovoj këmbimin ndërkombëtar të njohjeve, të stimuloj krijimtarinë dhe të rris bashkëpunimin ndërmjet njerëzve të teatrit dhe mirëkuptim të ndërsjellë me qëllim të përforcimit të paqes dhe miqësisë në mes të popujve. Pra, praktikisht ky i bie të jetë edhe roli i bashkëpunimeve të ndryshme ndërkombëtare në mes të teatrove dhe kjo ka ndodhur edhe në Kosovë. Për të biseduar për rolin dhe rëndësinë e teatrit, në përgjithësi do të mundohemi në pika të trasha. Në studio kam ftuar drejtorin e teatrit Oda, zotri Florent Mehmetin. Florent, mirë se erdhe. Mirë se gjithë. Pra, po flasim për teatrin, për rëndësinë që ka teatri, vetë dita ndërkombëtare e teatrit synon që promovoj bashkëpunimin ndërkombëtar. Ju me teatrin tuaj keni pasur bashkëpunimin ndërkombëtar. E shihni sot si diçka që vihet në praktik nga ato qëllimet që janë vënë që në vitin 1961? Po, unë këtë ditë shfrytëzohet për me përçuat mesazh ku Instituti Ndërkombëtar i Teatrit e angazhon nga një personalitet për çdo vit, pikërisht për ta shkruar një ese mbi rëndësinë e teatrit dhe mbi rolin e teatrit që ka sidomos për të kriju këto ura lidhse për këto komunikime mes kulturash edhe komunikime mes njerëzve të teatrit, po kjo mande i lidhe dhe komunikimet mes audiencave respektive, e që një farë mënyre stimulane dhe promovane dhe paqen në botë. Është ma shumë simbolike, do më thonë një ditë, si që ditë në teatr punohet 12 muaj, edhe kjo ditë është një ditë që shënohet, që është tradit me u shpërndar letra në për rrjetet sociale, në të shikues, këto po e bëjmë edhe ne në Kosovë, teatrit të Kosovës, prej mëngjesit e kemi shpërndar, të ata që janë të interesuar me lexu pak për teatrin në mënyrë më eseistike. Po për me u kthy në rolin praktik të teatrit, unë për një me tena është një Kosovë kam bizotnu një mentalitet në përgjithësi kulturës, për në këtë rast edhe teatrit, që një farë mënyre prej niveleve më të larta vendimarë se në kuptohet si një aktivitet i liri, cili mundet edhe me undalë pak, herë tjetë ma i hafshëm, e që nuk ishtë dashtë me që e ngështo një shësnije moderne, po jo vetë moderne, teatri ekzistant që 2500 vjetë ka rukëtu bashkë me civilizimin, me emancipimin e qenjës njerëzore në përgjithësi, një shësnije moderne, një shësnije emancipume, pikrisht prej kulturës filan emancipimi i përgjithshëm shësëshorë. Na shqiptarët e kemi bukur shumë në të shprehu në thoma është kjo njeri i kulturum ose jo, nështë a kjo duhet me na tinglu dhe me kuptu pak ma thellë këtë shprehje që përdorim shpesh vetë institucionet tona për me kuptu se që ka bërë në zhvillimi artit e kulturës, që nuk është një list e aktiviteteve që duhet me i shënu sa për t'i shënu edhe që të ndodhin, për duhet me menu për incentiva, për me zhvillu këtë sektor, sepse është sektori, si me thonë, ma zhvillus në kuptimin e emancipimit përgjithshëm shëshorë. Qka po mendojmë me këto për të qenë ma konkret? Nëse imaginojmë shëshnin e përgjithshme si një shpi, arti dhe kultura jënë malteri që i manë në gjithë. Më thonë, nuk është baza dhe struktura jënë tjera, e dim gjithë, me ekonomie, me fusha tjera, pa ajo që si me thonë, e mbanë në kamë edhe gjithë këto elemente është pikrisht arti kultura, duke qenë se përmes tyne njerëzit në kryojnë lidhje, kryojnë ura, krejtë veprimtarit kulturore mundësojnë një takim të njerëzve para së gjithash, e mande edhe një rireflektim, një zahë dhe kritik të zhvidimeve shëshnore, politike, e që i kanë vyt njerëzimit tashe 2500 vjetë edhe nuk ka se si mos t'i duhet edhe Kosovës. Pra ndaj shpresej që edhe ditë si kjo dita botërore të teatrit, na shërbejt gjithve si shëshni për të reflektu këtë aspekt edhe për t'a vendosur teatri në vendin e ti meritorë, du më thonë aty ku i takon e jo ndështëta dhe si që është trajtu dheri tashë. Këthyre në përqindje, pa folur në shifra, por është një përqindje jashtë zakonisht të vogël e qëtësisë kosovare që shkon në teatr. Zakonisht shojmë për njëtë atë ftyra, pra e në praktikisht njëtë njërës që shkojnë në teatr. Shumë rral ka njërës të ri që shkojnë në teatr. Është fenomen shqetsus për ju.
Gjithsesi, po, po ndaj, nuk është edhe nështa shumë keq, se nuk pritet edhe me pas vërshime si në stadione edhe në teatru. Po nuk jemi edhe mirë, me krahasu me standarde botnore, ku thuhet që rreth 1% e popullatës një qyteti merr pjesë aktive në jetën kulturore, ne nuk jemi aty ende. Normalisht varet shumë prej shfaqeve, varet prej kohës. Po prap kthehem te ajo, ku nuk e vendosim vendin e duhur, atëherë është, si më thonë, lidhje zinxhirore. Sepse edhe oferta teatrore, kur është ma e larmishme, kur është ma zhvilluse, na s'kemi as institut të teatrit, s'kemi as punë kërkimore në teatr, do më thonë, është me gjitha të skena shumë ngushtë edhe për këta banorë që i kemi. Edhe me standarde botnore një qytet si Prishtina i ka vetëm 3-4 teatrë, të cilët edhe nuk janë krejt funksional në shtatë gjatë gjithë kohës. Është te për pak për një popullat. Ta është dikush tjetër mund të tëtë, po nuk jam pak sepse nuk përshkojmë, po pikrisht nuk shkojmë se nuk ka një skenë ma të zhvillume, edhe për mu... Ska ofertë për të nëmësit se cilin. Ska ofertë, edhe pse kolekte mi hezitojnë me e quj trek, po une e quj shpesh, trek kulturor edhe trek teatror, e si që dim edhe për ekonomis, trek u bazot në ofertën edhe kërkesën. Dhe më thonë, pa ofertë shpesh nuk ka edhe kërkesë, ma njështë, që nuk sajohet kërkesa, berisa nuk prezentohet oferta më e madhe. Në këto po flas jo vetëm në kuantitet, po flas edhe për kualitet, po flas edhe për aktivitete përcjellëse, po flas edhe për teatrin në edukim, ku te na shumë pak ose as pak zbohet. E na mbetet neve disa me do iniciative po të vogla, po që kemi shumë pak në dorë, se nuk mundem na me zgjidh çështje shoqënore të krejt Kosovës me kapacitetet që i kemi, edhe me përkrahjet që i kemi. Domethënë, teatri në Kosovë është mbajtur dhe është zhvilluar në mentalitetin e financimit me tush, që i thojnë, se cilit nga pak e ato se cilit nga pak e në as pak, në fundit, asgjë nuk mbetet për zhvillim një fanyre. Edhe kështu, edhe ato mjetet që i kemi ndorë, jo vetën financiare, për gjithë potencialin që mund ta kemi si shëshni, nuk shfrytëzohet si duhet, edhe nuk mërjet impakti maksimali saj. Po, pa folur për teatrin kombëtar, që kushtimisht le ta përdori termin teatr klasik, ku shfaqen dalin skenë shfaqe pak më të mëdha, kushtimisht gjithmonë duke folur, edhe aty presë që të shkojnë njerëz më të pjekur për ta shiju shfaqen. Ndoshta për t'i nxitë të rinjë, sidomos, që të bëhen pjesë të shoqërisë aktive kulturore, është e nevojshme që të ngacmohen përmes mënyrave më alternative, përmes shfaqjeve eksperimentale, skenës pavarur, a kemi mjaftueshëm të tilla në vendin tonë? Ko pas kohe ka, jam i vendishëm për këtë? Ka, po janë ma shumë, si me thonë, iniciativat ko pas koshme ku disa njerës frimzohen për me enis një projekt, po të atri oda mundohet që me pas një shtriri programore gjithë vitit në aspektet të ndryshme, po me mundësit që i kemi edhe ne nuk kemi të knaqën me ato që po mund të bëjmë, pikrish duke mëse gjithë në bështetin e duhur. Ajo ofertë që folim pak ma herët është pikrish të ajo, që duhet të ketë një vlukë shumë atë madhë të ofertës të atërore për ta kultivu dhe për ta kryu publikun. Na mos të harojmë që kemi pas shkutjet mlaja si shëshni edhe na gati në gjithdo sferë tjetës jemi në kryime, rikryime. Është për të dhimësur që edhe këto 20 vjetë e pas luftës jënë ty mos u shqytzu si duhet për të kriju edhe publikun, edhe shijen të atërore, edhe debatin të atërore. Ne në oda jemi mundu në mënyrat ndryshme të ju stimulu edhe shkrimin bashkohor, për shambull, se një pëmjetëve që stimulen edhe dramaturgjin moderne edhe autentike, originale, që shpesh, dhe më shkruhet për atë produksion, për atë shfaqje. E deri të format e jave teatrore për tri, ku kemi pas tri që kam provu drejt për drejt vetë, se qka do të thëtë, mërënda një jave që shnohën me një grupë me zvete edhe në fund bëjnë një prodhim, që është një performansë teatrore 20-30 minutëshe, e që kanë qenë përvoja shumë të mira. Kemi provu para 4-5 vitesh, me një projekt këtë gjatë madhë, kemi pilotu 20 klube teatrore në përshkollat fillore të Kosovës. Jënë pilotu, është bo një punë strukturore me 400 fëmijë në këtë rast të shpërndamë në këto shkolla. Nëse cilën përshkollave ka funksionu klubi teatrori cili ka punu gjatë gjithë vitit,
edhe në fund ka prodhu një shfaqje e cila mandej ka marrë edhe formën e garës në fund vitit për të zgjedhur shfaqja më e mirë në për komuna dhe gjithsesi mandej edhe në nivel të Kosovës. Edhe kemi prodhu një kuti materialesh, qoftë vizuale, audiovizuale në kuptimin e DVD-s që i është shpëndar shkollave, po edhe libra të përkthyem se si të punohet me ato grup mosha, ty marë literaturë prej jashtë të e përkthy, po edhe programi i cili e përcjell punën e një klubi teatror prej javës një javë me krejt këshillat e mundshme se ku mund të jenë probleme dhe cilat jenë avantajet. Po, kjo ka qenë iniciative jona, natyrisht na nuk mundemi me mbajt këtë gjithmonë, kemi provu me dhonë si incentiv, po mandej është në dur të institucioneve me vazhdu. Ky projekt ka qenë edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, domethënë nuk e kemi nisë si kryen vetë, si më thonë, po ka qenë i strukturum, si thash edhe me këtë qëllim që të investohet këtë aspekt që është shumë i rëndësishëm, po pak është bë pas projektit tonë në këtë aspekt. Megjithëse ata që kanë qenë pjesë janë ende në një farë mënyrë aktive dhe shpesh i takojmë, janë rreth edhe shfaqjeve tona, disa prej tyre i takojmë edhe në momente tjera. Teatrët në përgjësi kanë probleme, ne gjithë kemi folur për to edhe ju, por edhe teatrët që financohen drejt për drejt nga shtetit, pa rregulluar fort mirë se kush duhet të financoj. Diskutimi gjatë, teatro pa drejtor, teatro pa buxhet, teatro besa dhe pa aktor. Kemi pas një rëfim para pa kosh, para se të kalon të nga kjo jetë aktori Hadi Shehu. A i thoshte, teatri pa aktor nuk është teatrë. Dhe ne kemi sot teatër pa aktorë në Kosovë. Si e shini ju si njeri i kësaj fushë zgjidhjen? Cila është zgjidhja më e mirë ose më optimale për situatën tonë? Ma s'pare me u kuptu seriosisht puna e teatrove edhe nëse një qytet, një komunë, një shtet ka vendosë me pas një institucion që i kalonë emnin teatër, duhet me u kujdes për të prej fillimit dhe në fund, dhe më smullon kështu mshiren e fatëve. Problemet qëndrojnë kryesisht në teatrët të qyteteve, cilët, si me thonë, një mbartë prej kompetencave qëndrore në kompetencat komunale dhe mandej si pasoj kanë ndodhë këto. Politikat kulturore në Kosovë mundësojnë shumë qudina tjera, edhe mund të ndodhen edhe shumë qudi tjera. Ajo që ndodhë në botën teatrore në Kosovë, ndodhë falë vullnetit të individve që jënë qoftë të angazhumë si aktor, të njerëzve të teatrit, qoftë edhe disa menajmente që prej vullnetit vetanak, të më thonë mundohon me edhe maksimumi me ato që kanë ndorë për të mbajt gjallë, si me thonë, flakën. Zgjidhjet jënë edhe të leta kur ka vullnet për të bërë zgjidhje, dhe me thonë. Duhet ka pak edhe njerës të menajmenteve teatrët me ullë megalomanitë, se në Kosovë është jemi të njoftën për me menu shumë madhë, për me bo institucionet mdhaja, me disa të punësumë, që nuk është keqë, as pak, po duhet pa mundësit që a jenë reale ato për të bërë. Sa është një organi, si kur se po? Me i shtrikon të sashtë i organi, sepse kemi pas edhe rezultatet tila, ku njerëz një farë mjëre punësohet, bëhet luftë e madhe për t'ju siguru roga, po në fund ata njerëz nuk bëjnë asgjë, sepse nuk mërin me prodhu. Se ajo, ajo resurs që egziston, shpenzohet në roga që prap pëpajtohen, duhet me ju siguru egzistencen edhe ata janë qytetarë të Kosovës, si gjithë tjerë duhet keni vend pune, po ka mënyra tjera për t'arit dheri të skemat të cilat e mundësojnë funksionimin normal edhe me para pa një zhvillim prej vitesh e mos me marë vendime që ka ndodhë të nejë, do me thonë është vëtu në për asamble komunale për me themelu teatrë profesionist e është pak që sharakë, sëpse teatrë profesionist bëhet prej profesionistve dhe vetë puna e teatrët e bën një teatrë profesionist ose jo, e jo në do një vot. Po është, madhej është këtë trend, kështu kërshojnë komunat njën api tjetërës marim, dhe me thonë, mësime edhe vazhdojnë. Po, në anën tjetër, punë e është... Ka dhe teatër profesionist pa ju siguru mjetë mjaftushme për ta kry punën e vetë, po kjo ndodhë? Po, dhe me thonë, ne shpesh në Kosovë dimë, ne kemi shumë këtë politikën e tikit, me vendosë një tikë, dhe me thonë, u kry u bo që është profesionist, ja kemi lënë titullin, si kur që ndodhë dhe në shumë fusha tjera. Në fundit me ligje kemi pun të mirë. Ligje kemi në bëllëk. Mizatë është edhe një diskutim mjafti ma me qëllë se po flasim në përgjithësi për teatrin. Shumë njerës shkojnë teatr, edhe tani nuk duat të keqë kuptohëm.
shkojnë për akademi përkujtimore, mjaft shpesh, edhe politikanë edhe qytetarë, por jo për shfaqje teatrore. A mund të modifikohet roli i teatrit? A mund të shfrytëzohet edhe për të tjera aktivitete skena teatrore? Dhe nëse po, a mund të ofroj alternativë më të mirë një teatr kushtimisht le ta quaj privat, ani pse ajo për publikun ofron, por Pone, teatri si objekt duhet me demistifiku, është një salë dhe mundet me u përdor, të na në Kosovë përdorë dorën zemër për shkak mungesës salave tjera. Po mandej ka, tash po flasim për masën. Për shembull, për aktivitetet të protokollit qytetnorun, se kuptoj pse nuk përshfrytëzohet, që është pëthuj se teatr është sala në objektin e qeverisë, në ish rilindjen, që është salë shumë e madhe, edhe është shumë e bukur, edhe është pikrisht e dizajnume për bledhi të tila, dhe të nivelli, do më thëmë, protokolarë dhe që jenë të ndaja. Po, është një të lej, shtu nga mendojmë, kur pot një farë tradite, ma ndeje ndjek njëna tjetërën. Po, duhet me mendu pak edhe për simbolikën që e ka, kur vendosim, kur një njeri dhe në skenë dhe fletë, dhe ne si spektator, kemi pa disa njerës tjerë mramë, ty folë, e cilët janë, nuk janë njerës privatët, po jenë aktorë, cilë lujnë disa personaje, atëherë këtë njerinje dhe mund ta perceptojmë si jo të vërtet, për shkak se skena e ka këtë konvent, si me thonë. Kështu që për mu, nëse më pëtni mu, nëse unë kisha organizu një qëfar dhe loj mbledhije, skena e teatrit nuk është edhe ma e mira për me bo me qenë se e ka këtë konvent, këtë konotacion, që një farë mënyrë aty thuhet jo e vërteta, aty bohemi kishe, nuk e kemi për një me. Unë uroj që gjithashtu të i kalohen problemet, teatrit i kthehen njerëzit, e kujtoj Leze Qenën kur thoshte se qepshin kostumet veçanta për të shkuar në një premier të shfaqjes, në cilësinë e shikuesit, jo vetëm ata që kishin për të dalë në skenë. Të arrim të pak të nafër atyre viteve të arta teatrit. Po shpresoj që po, po mendoj, këtë folëm për teatrin që bashkon kulturat ne, që not tash po punojmë shumë intenzivisht, pas një javë u thojmë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku do të kemi një bashkëpunim kulturor me Blessed Unrest, partnerin ton në New York që punojmë që 15 vjetë bashkë, edhe do të rilidhim edhe një urë tjetër kulturore me njerës tri të New York, ku të i bashku atje edhe dy antë e publikut, ati shqiptar në New York dhe publikut Amerikan, që vjen tradicionalisht në shfaqet e Blessed Unrest, dhe përbëjmë një shfaqet që quhet Strehim, e që është ka për tem shpëtimin e hebrejve nga shqiptartë gjatë luftës së dytë botërore, është një shfaqet dy gjusore cilin për e kryojmë atje, e cila është pikrisht për kanë edhe me mesajin e kësaj dite për me hapë botën e teatrit, për me kriju këto lidhje botërore, kisha me thonë, edhe mes kulturave të ndryshme, edhe është aja që në mbanë neve profesionalisht, mi e thamë drejten. Kur dalim jashtë Kosovës, aty e shohim forcën tonë, aty e shohim kualitetet tona, ato që i kemi, edhe është një pasqyrë ma reale se sa në këtë tregun tonë ku kam fillu me u shem piramidat edhe nuk po dihet kush ku është dhe qka është. Projekte ndërkombëtare si ky tash që po punojmë e të tjera që kemi pas në kaluamen dhe të tjera që po na presin të ardhmen, na japin një shtys edhe na japin një lloj motive për këtë idealizëm, se sot bukur është idealizëm u marrë me artë dhe kulturë Kosovë e në veçantie dhe eventatë. Faleminderit shumë që erdhe, sot shumë suksese. Miqdashur, pa të mundësi të bisedojmë me Floren Mehmetin nga teatri Oda këtu në Prishtinë, një teatr që përpos ofertës së sjell në vend, në teatrin e tyre, në bashkëpunime edhe me jashtë vendit.